Shpillojmë webinarin. Përshëndetje të gjithëve. Shoh Flutin, Sabina nuk ka mundësi që të jetë me video. Ok, fillojmë atëherë. Përshëndetje të gjithëve. Edhe mirë se keni ardhur në këtë takim online të radhës. Siç e dini, ky është webinari 4. Dhe i fundit i ciklit të webinarve dedikuar efekteve të pandemisë COVID-19 në punën për mbrojtjen e fëmijëve. Siç e dini, organizimi i këtyre webinarve është një iniciativë përbashkët e Save the Children me Third Zone Shqipëri dhe lehtësohet nga Child Hub-i. Për çështje procedure, unë po prezantohem, pa çka se shoh që ju të gjithë më njihni. Jam koordinatore e Child Hub-it për Shqipërinë, që prej 5 viteve tashmë që ky projekt zbatohet në Shqipëri. Përveç se në Shqipëri ai zbatohet edhe në 7 vende të tjera: Kosova, Rumania, Bulgaria, Bosnjë-Hercegovina, Hungaria, Kroacia dhe Serbia, shpresojmë së shpejti edhe Malinezi. Misioni i tij është që të ndihmoj profesionistët e mirëqenies dhe mbrojtjes së fëmijëve në të gjithë rajonin, por duke ju ofruar burime të ndryshme të mësuari dhe duke ju mundësuar aftësimin profesional profesionistëve. Për para se të jap fjallën kolegës time nga Save the Children, Sabinës, dy fjallë të fundit lidhur me mbarvajtjen teknike të webinarit, së pari unë për regjistroj, a i do vjetë në dispozicion të gjitha tyre që nuk patën mundësi të ishin pjesë me neve sot. Ju lutem të përdorni një hapsirë në chatit, klikoni tek ajo ikona, për të drejtuar pyetje ose për të bërë komente përgjatë prezantimit. Njëkohësisht, mundohuni të mbani mbyllur mikrofonat, nëse ju nuk i mbyllni vetë, unë do t'ju e mbyll në mënyrë që të sigurojmë një falësitësie gjatë takimit. Dhe e fundit, sikurse e dini, neve zakonisht lançojmë pyetësor të ndryshë, të cilët i vijnë në dispozicion për përgjigje pjesëmarrësve, dhe unë tani po filloj të lançoj të parin, i cili shërben për të njohur audiencën. Dhe ndërkohë që ju ve plotësoni pyetësorin, unë po jap fjalën Sabinës. I Save the Children. Sabina, dëgjon? Dëgjoj. Po, ju dëgjoj. Përshëndetje, faleminderit që u bët pjesë edhe në këtë sesion të diskutimit online për çështjet e caktuara që lidhen me mbrojtjen e fëmijëve dhe shërbimet e mbrojtjes së fëmijëve në situatën e emergjencës së shkaktuar nga pandemia COVID. Këtë radhë do trajtojmë çështje që lidhen me rolin e strukturave të shërbimit shëndetësor, kryesisht të shërbimit shëndetësor parsor në situatën e pandemisë. Pavarësisht se mund të shohim që konteksti i emergjencës sa vjen edhe po kalon dhe puna edhe strukturave të shëndetësisë, por edhe strukturave të mbrojtjes së fëmijëve dhe shërbimeve të mbrojtjes së fëmijëve dhe po hyn në rrjedhën e tyre normale, është e mira që ne të jemi të përgatitur në raste se një kontekst i tillë do të ripërsëritet, por ndërkohë mënyra se si është konceptuar ky webinar do trajtojë edhe çështje të tjera që lidhen me detyrat, përgjegjësitë dhe mandatin e shërbimeve të kujdesit shëndetësor në mbrojtjen e fëmijëve si pjesë shumë e rëndësishme e sistemit apo e mekanizmit lokal dhe kombëtar të referimit të rasteve në nevojë për mbrojtje, qoftë në momentet e identifikimit, referimi apo trajtimi të rasteve që ka nevojë për shërbime specifike, qoftë në lidhje me fëmijët e abuzuar, të dhunuar, apo me probleme dhe nevoja të shëndetit mendor, e tjerë. Duam të shohim një çik se sa njohje ka punonjësi i mbrojtjes së fëmijëve në lidhje me rolin, përgjegjësitë dhe shërbimet që mund të ofrojë strukturat e shërbimit shëndetësor, jo vetëm si pjesë e referimit të rastit, po edhe në pjesën e angazhimit, mobilizimit dhe edukimit komunitar në çështje të caktuara
që lidhen me mbrojtjen e fëmijëve. Këto temë do ta trajtoj profesora asociuar Rudina Rama, e cila është pedagogë dhe lektore pranë Departamentit të Punës dhe Politikave Sociale në Fakultetin e Shkencave Sociale në Universitetin e Tiranës, e cila ka një përvojë të gjatë profesionale dhe kërkimore në fushën e shëndetit publik, aftësisë kufizuar, kujdesit paliativ, por gjithashtu edhe të fenomeneve të konsumit profesional të profesionistët e shërbimeve shoqërore dhe shëndetësore. Kështu që është një njohëse shumë e mirë qoftë e shërbimit të mbrojtjes së fëmijëve, ashtu edhe shërbimeve të strukturave shëndetësore. Fjalën për Rudin dhe të gjimë të këndshëm. Unë besoj që Bona është duke e regjistruar këtë webinar, i cili do të jetë pastaj i disponueshëm për gjithë profesionistët e tjerë që në një moment të caktuar kur të kenë kohë në dispozicion mund të aksesojnë dhe të informohen për çfarë do trajtohet sot. Lijim të këndshëm. Fjala për Rudin e tërë. Përshëndetje të gjithëve. Atëre, Sabina Valbona, faleminderit edhe për organizimin e këtij webinar që bazohen në përvojën time profesionale në fushën shëndetësisë e gjykoj shumë të rëndësishëm, por njëkohësisht edhe për prezantimin. Unë gjykoj që secili nga ne njihet me njëri tjetrin, kështu që të fillojmë një prezantim unë pas pak pjesëmarrësit dhe njëkohësisht edhe një rezume të pullit që Valbona ndau dhe kam përshtypjen se secili nga ju është, duke qenë se te kohën në dispozicion e kemi jo të shkurtër, por të mjaftueshme, por do nuk do preferoja që të humbisim 10 apo 15 minuta kohë duke u prezantuar me njëri tjetrin ndërkohë që njihemi. Kështu që gjykoj që të shkojmë drejt dhe në temë dhe unë të preferoja që paraprakisht le të themi të bëja një prezantim mbasje të çështjeve që do trajtojmë në këtë webinar. Atëherë në momentin që neve duam që të bashkëpunojmë me një institucion, me një partner, me një organizat apo çfarëdo tjetër le të themi që të jetë përballë nesh, hapi kryesor dhe gjë e rëndësishme është që neve të njohim mirë bashkëpunëtorin ton. Kjo dhe për shkak të ndërtimit të urave të komunikimit dhe të bashkëpunimit të shëndetshëm, por në të njëjtën kohë edhe për qënë të suksesshëm dhe profesional dhe etik e tjera me radhë. Kështu që unë gjykoj që një pasurim i përgjithshëm mbi strukturën dhe çfarë ofron të shërbimet do ishte shumë rëndësishëm për profilin tonë. Element tjetër i rëndësishëm për të ndarë me ju sot, unë gjykoj që është dhe njohja paksa më specifike detyrave dhe përgjegjësive të shërbimit të kujdesit parësor, pasi ky është dhe shërbimi i cili mban peshën specifike të sistemit kujdesit shëndetësor, jo vetëm në vendin tonë, por edhe në përvojat botërore. Është që kush janë këto rola, detyra dhe përgjegjësi, por që lidhen shumë herë më tepër me le të themi shërbimet komunitare, me identifikimin, me çështjet e parandalimit e të trajtimit. Pra, jo me shëndetin fizik të pacientëve, por kryesisht në aspektin informues edukues të shëndetit, por dhe me shëndetin social dhe psikologjik, si përgjegjësi që kanë marrë përsipër profesionistët e shëndetësisë. Dhe më tutje të shikojmë pak se kush janë le të themi urat dhe strategjitë e bashkëpunimit dhe komunikimit që mund të vendosim dhe rekomandohen për të punuar me shërbimet e kujdesit shëndetësor. Në fakt, natyrshëm mund të na lindë pyetja që nga mori shkas ky takim ose pse u paraqit i nevojshëm. Së pari, pra të që thanë edhe kolegët më lartë, u lidh ngushtë me periudhën e fatkeqësisë natyrore, përsëritje epidemisë, domethënë, por shumë herë më tepër nga një urdhër specifik i dal nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Shoqërore që unë gjykoj që secili nga ju e njeh mjaft mirë dhe nuk është e nevojshme që ne të ndalim për të kuptuar se si le të themi ky urdhër
specifikon momentet kur punojnësin protestimive duhet të bashkëpunojnë me struktura qendrore për referimin e rasteve, për informim dhe për adresim të nevojave. Kryesisht kreu 2 i këtij urdhri shkon në detaj dhe në specifika për të pikërisht në këtë perspektivë. Kështu që këto ishin dy momentet kryesore, por për të mbështetur pak atë që thanë më lart edhe Sabina dhe Valbona, unë do theksoja faktin që në fakt bashkëpunimi dhe urat e komunikimit me sektorin e shëndetësisë nuk janë të domosdoshme thjesht dhe vetëm në këto momente kryesore, por po më thot kryesisht duhet bashkëpunojmë me strukturat e shëndetësisë në çdo moment. Unë gjykoj që sot kur të njihemi pak sa më detaje se kush janë rolet, detyrat dhe përgjegjësitë, sidomos të shërbimit parësor, ne do kuptojmë që fushat dhe linjat e bashkëpunimit janë shumë të larmishme dhe madje tetë të rëndësishme pasi pritet dhe në dokumenta përkatëse qartësohet se çfarë duhet bëjt se cilin. Mbase shumë prej jush e di, po unë do, më tënë është në dieni, po unë do preferoja të bëja një letim prezentim shumë përgjithshëm që organizimi shërbime shëndetësore në vendin tonë është i përqendruar tek shërbime parësor, që ka bazat e mjeku i familjes, të shërbime dytësor, ose ashtu që si ne i njohim në zhargon janë spitalet rajonale, dhe shërbime terciar që janë qendra spitalore universitare, që QSUT-ja, që ishte në fokus të edhe të situatës në fjalë, Spitali Shefqet Ndroqi që është qendër universitare dhe shumë shërbime të tjera të cilat ne do nuk është nevojshme të tallojmë sot, por mbase le të themi thjesht i përmendim. Ndërkohë që shërbimet e shëndetit publik dhe promocionet ofrohen në kuadrin e shëndetit parësor. Pra pavarësisht se le të themi periudhën e fundit me Institutin e Shëndetit Publik ne është trembetuar, është diskutuar, është targetuar, shënjestruar, kanë dar informacione, për hir të vërtetës në praktikën e përditshme, le të themi profesionale, rolet, detyrat dhe funksionet të Institutit të Shëndetit Publik pranë komuniteteve i realizon kujdesi i shërbimit parësor. Në situatën aktuale, tashmë ne jemi gjithë të ndërgjegjësuar dhe të informuar që peshën kryesore të situatës e morën Instituti i Shëndetit Publik, shërbimi urgjencës nëpërmjet le të themi komunikimit kryesisht me telefon, por dhe raste të veçanta me transportin dhe le të themi mjetet e tjera dhe shërbimet terciare që QSUT dhe Spitali Universitar Shefqet Ndroqi. Pra këto ishin pikat fokale më të rëndësishme gjatë periudhës së le të themi epidemisë. Ndërkohë që shërbimi parësor nuk është se doli jashtë funksioni, por për shkak të le të themi të çështjeve teknike nga më të ndryshmet, ata morën le të themi shumë herë më tepër një pozicion informues, delegues, adresues se sa proaktiv, domethënë, edhe për shkak të le të themi shumë çështjeve teknike duke u nisur që nga masat mbrojtëse, por le të themi edhe siguria për të shmangur pasojat. Atë që thamë dhe mësi për një proces bashkëpunimi, ne nuk mundem se si të vendosim ura komunikimin në qofse nuk njihemi, kështu që në formë skematika unë do thoja që atë që thashë mësi për do më thonë, organizimi i shërbimit në tre nivele po të shikojmë do më thonë, nivelli parësor, bam peshën kryesore. Studimet thonë që 70-80% të shërbimeve shëndetësore gjatë një viti kryhen nga shërbimi parësor. Që do thotë 70-80% e popullsisë troket në shërbimin parësor. Ato mund të jenë mosha e tretë, mund të jenë le të themi target grupe nga më të ndryshme, pavarësisht se mbase le të themi neve nga praktika komune shumë herë më tepër vijojmë me shërbime spitalore ose por kjo vjen për shkak se sot ka një le të themi vendosje ose integrim të shërbimeve parësor me ato spitalore. Që thotë ne vërtet shkojmë në spital për të bërë le të themi një ekzamin e tjera tjera me radhë, pra një shërbim parësor, nuk është shërbim spitalor. Thjesht shumica e spitaleve ka integruar shërbimet të parësorit kryesisht sektori privat për rritur margjën e tyre të shërbimit edhe larmin le të themi e shërbimit, por në të vërtetë ai është shërbim parësor, nuk është spitalor. Spitalor është me shtreti, ku ne shkojmë dhe hospitalizohemi.
Gjithsesi, një kundërshtim i përgjithshëm, njësia baze shërbimeve kryesore janë qendrat shëndetësore. Që do thotë, në Shqipëri ne kemi 412 qendra shëndetësore, pra nuk ka bashki apo njësi administrative që nuk duhet të ketë një qendër shëndetësore. Kuptohet që qendra shëndetësore merr trajt form dhe vendodhe të ndryshme në varësi të njësisë të bashkisë apo të njësisë administrative, kryesisht në fshatra mund të ketë një ambulancë. Ose pjesë e qendrës shëndetësore mund të jenë disa shërbime të tjera pavarësisht se nuk janë brenda një kodine. Kështu që ky duhet të jetë koncepti jonë i qartësuar. Në përgjithësi shërbimet e qendrave shëndetësore varen nga drejtoritë e shëndetit publik dhe nga fondi sigurimet. Kemi në Tiranë një përjashtim që është i organizuar bazuar në autoritetin shëndetësor rajonal, është një projekt i banës botërore që në vitin 2000 dhe ashtu vazhdon të funksionojë dhe ka një varësi direkte nga Ministria e shëndetësisë. Ndërkohë që të gjitha rajtet e tjera, nëse ne duam të bashkojmë shërbim, të kooperojmë me shërbimin shëndetësor, do të shkojmë pranë qendrave shëndetësore, pranë mjekut të familjes, pranë konsultorit e tjera në radhë. Këto janë të gjitha elementë që shkojnë për qendra shëndetësore. Si funksionon, si lëviz sot individi në sistem? Kjo diagrama nuk më pëlqen, do shkojmë te kjo tjetra poshtë, kjo më pëlqen më shumë, është më e pastër, më e qartë. Është, ne e thamë dhe më sipër, është mjeku i familjes, do shikojmë pak këto vijat me të verë, do më thërë mjeku i familjes mund të qoj, le themi, pacientin, tek mjeku specialist në poliklinik, pra kërë nuk mundet më adreson tek një specialist, më tutje në varsit të rasit është i vetë një që mund të referoj në shërbimin sekundar spitalor, dhe në të njëjtën kohë është i vetmi që mund të referoj në shërbimin spitalor universitar. Dhe të gjithë këta e kthejnë mbrapsht pacientin tek mjeku i familjes. Pra, nëse mjeku i familjes e çon tek mjeku në poliklinik, mjeku poliklinik duhet ta kthejë përsëri pas pacientin, fëmijën, nënën, gruan e të tjerë në radhë, tek mjeku i familjes të japë rekomandimin për në shërbimin spitalor, nëse spitali rajonal nuk mund të ta realizojë ose nuk mund të japë ndihmën e nevojshme, atëherë mjeku i familjes është ai që përsëri e rekomandon te shërbimi tercial. Këto janë procese që janë të shkruara, se si ndodhë në vëndin tonë, letimi ku përësuj nga më të ndryshmet njerëzit ka përcejnë halkat e sistemi të referimit, kjo është gjithë tjetër, por të juro, kjo duhet jetë mënyra se si lëviz, letimi individi në sistemin e kujdesit shëndetësor. Nuk do përdor fjalën pacient, sepse mjeku i familjes nuk merret vetëm me ata të cilët kanë probleme shëndetësore fizike, por ka për detyrë funksionale që të bëj një depistim dhe një kontrol të gjithë banorve që ai ka në dispozicion. Dhe ne do shikojmë pak se si janë standardet. Pra nuk është të thënë që në qofë se një mjek familje mbulon rreth 2800-3000 banor, ai nuk duhet ketë të grumoshës 14 deri e sipër, nuk do thotë që ai duhet të ketë, le të themi, një kartel klinike vetëm për ata të cilët, le të themi, ndjehen sëmurë dhe shkojnë tek shërbimi, por presupozohet që mjeku i familjes duhet të ketë një kartel klinike me të dhëna dhe vlerësime të përgjithshëm për secilin prej banorëve, për 2800 banorët e tutje që ai ka në le të themi në mbrojtje, po i quajmë, ose le të themi për t'i ofruar shërbim. Kështu që ndaj mjeku i familjes, po të shikojmë, domethënë dhe nga sistemi i referimit, ne na rezulton që është porta kryesore e gjithë sistemit të kujdesit shëndetësor. Dhe në një farë mënyrë ai zhvillon dhe luan të gjithë mekanizmat e referimit të funksionimit të shërbimit shëndetësor. Shërbimi parësor, si biblën e ti të funksionimit, ka paketën bas të shërbimet kujdesi shëndetësor para. Unë dhe ju rekomandoja, mund të gjendet online, mund t'ja, më thëmë, kur të zhvillojmë udhëzuesin, më thëmë, draftin final, mund t'a keni edhe bashkëlitur, ose mund keni linkun ku mund t'a gjeni, po unë se cilit për ju, pavarësisht se ju do keni një udhëzues specifik, pavarësisht se, le themi ne sot, do përpiqemi të ndalemi të çështjet kryesore që lidhen me praktikën tonë profesionale, kjo paket përmban në mënyrë të detajuar gjithçka në detaje se si funksionon shërbimi parësor, me detyra funksionale për mjekun, për infermierin dhe për gjithë personelin shëndetësor që është aty brenda. Është një pasuri. Ndodhen apo nuk ndodhen dhe sa njihen, kjo është diçka tjetër. Por për hir të vërtetës, në qoftë se kjo paketë do përdorej
ose do funksiononte në tetit në gjykimin tim, ëh, dhe natyrisht nuk do të thotë që absolutisht është e vërtetë. Nëse kjo paketë do funksiononte në 80% të funksionit të saj, për mua sistemi jonë i kujdesit shëndetësor do ishte perfekt. Dhe procesit tona profesionale do ishin shumë herë më tepër të koordinuara dhe të suksesshme. E din që qendra shëndetësore janë autonome? Ato janë të pavarura, janë si universitetet. Janë si, le themi, shumë institucione të tjera të pavarura, si instituti i SSH-ja, i sigurimeve shoqërore, që do të thotë, ata kanë një kontratë vjetore që lidhen me fondin dhe kanë një buxhet që vjen nga buxheti i shtetit dhe mënyrën se si ata duhet ta përdorin për të qenë të suksesshëm në komunitetin që mbulojnë mund të jenë bazuar në prioritetet e komunitetit. Për fat të keq që nuk ndodh kur, është kontrata është copy paste në gjithë qendrat shëndetësore. Dhe ata ofrojnë shërbim me bazë ose nuk e di se si, domethënë, por logjika e këtij sistemi është që qendra shëndetësore lidh një kontratë, pra ku merr një buxhet të rregull nga fondi sigurimit dhe ata duhet ta organizojnë këtë buxhet në varësi të, le të them, nëse një qendër shëndetësore në zonën e saj që ka nga 8000 deri në 10000 banor, ka më shumë moshë të tretë, ai duhet ta prioritizojë, le të themi, buxhetin nga mosha e tretë. Nëse operon në një zonë ku ka shumë të rinj që kanë probleme të përdorimit të substancave apo të, le të themi, sjelljeve seksualisht të transmetueshme, problematika të sjelljeve etj. Ai duhet ta orientoj buxhetin dhe aktivitetet e saj pikërisht nga, le të themi, nevojat e grupeve, nga prioritetet e grupeve në nevojat që ajo mbulon. Natyrisht që në gjykimin tim qendra shëndetësore do ishte shumë mirë që ta përpilonte edhe buxhetin dhe prioritetet, sepse ai është një nga detyrat funksionale ka ruajtjen e shëndetit, parandalimin e informimit, madje edhe në bashkëpunim të ngushtë me pushtetin vendor, me organizatat e tjera, etj. Etj. Në radhë. Për fat të keq, unë nuk di ndonjë shembull apo ndonjë model që të funksionojë kështu si ne po diskutojmë, por natyrisht ata janë të pavarura dhe vendosin ata se si do funksionojë, por hapësira ligjore ja ka lënë le të themi këtë mundësi që ata mund të aranxhojnë dhe të prioritizohen. Natyrisht brenda kësaj pakete kanë disa detyrime nga cilat ata nuk duhet lëvizin, por ama prioritetet e tjera ata duhet t'i zhvillojnë. Ata mund kanë të drejtë të aplikojnë për projekte, ata kanë të drejtë të rigjenerojnë të ardhurave, pra në një mënyrë kanë pavarësi jo pak të konsiderueshme, pavarësisht praktikave. Këto janë disa tregus për kuptuar pak, ne thamë dhe mësi për që një qendër shëndetësore mund të mbulojë nga një popullat prej 8000 deri në 10000 banorësh, një mjek nuk duhet të ketë në fakt më pak se 2500 banorë, dhe numri i infermierëve për pacient është një infermier për 400 pacientë, duke qenë se infermierët do të ofrojnë shumë herë më tepër shërbime në shtëpi. Lasin nga dokumentet, pavarësisht se gjatë gjithë kohës paketa përmend të shërbim psikosocial, identifikim, informim, adresim, nevojash psikosocial tira në radhë, nuk përmendën profesionistët e shkencat sociale, qofshin këto, le të themi, punonjë social, qofshin psikolog, thjesht ajo referon gjatë gjithë kohës. Në fakt, Ligji 2009-s, i cili është rishikuar, nëse zgaboj, në vitin 2013 ose 2014, ka pasuruar ligjin e kujdesit shëndetësor, në një farë mënyre e ka qartësuar pak çështjet. Po këtu do përpiqem tani ta mbyllim pak hinkën dhe të shkojmë tek shërbimet kryesore dhe të kuptojmë pak si neve, mundem të bashkunojmë qoftë në situata të fatkeqësisë natyrore, qoftë në situata të le të themi të praktikës së përditshme. Çështjet kryesore janë kujdesi në rastet e urgjencës për të gjitha grupet moshat, dhe do të shpjegojmë fare shkurt se ku konsistojnë shërbimet komunitare, në këtë drejtim, kujdesi shëndetësor për mirëritjen e fëmijëve 0 deri në 14 vjeç, kujdesi shëndetësor për gra dhe shëndetin reprodhues, këtu le të themi ka shumë detyra funksionale që lidhen me dhunën e bazë gjinore dhe gjithë instrumentat, të gjithë templatet, se si ata duhet të parandalojnë, identifikojnë dhe trajtojnë rastet, se si duhet lidhen le të themi me shërbimet psikosociale dhe ose sociale që zhvillojnë në komunitet. Kujdesin shëndetësor për të rriturit 14 deri në 65 vjeç dhe ka një ndarje po të shikojmë këtu për kujdesin shëndetësor për të moshuar mbi 65 vjeç, për vetë karakteristikat e nevojave shëndetësore që ka ky target dhe çfarë duhet të
shërbimesh duhet marrë pikërisht nga shërbimet parsor. Kujdesin e shëndetit mendor për gjitha grupmoshat, është punuar ndjeshëm për të hartuar ligj, plane veprimi, për të identifikuar se si duhet funksionojnë këto shërbime, si duhet jenë të zhvilluara, por ende për fat të keq janë të fragmentizuara. Dhe promocionit dhe edukimi shëndetësor për të gjithë grup moshat, në fakt, promocionit dhe edukimi shëndetësor merë një perë specifike, sepse sot koncepti ruajtjes të shëndetit fillon me parandalimin, edukimin, informimin dhe në mënyrë që ne të kemi sa më pak të somur, se nuk asnjëherë nuk dohi le të themi nuk do i kemi zero as çdo fjalë, por ama le të themi të diagnostikojmë sa më herë të rritur cilësinë e jetës në të gjitha dimensionet e saj. Të shikojmë pak me radhë, më tepër tani do shikojmë këtu rolet dhe funksionet kur ne duhet të bashkëpunojmë, qoftë në situatën e pandemisë, qoftë në situatën të përgjithshme për shumicën e këtyre elementeve. Pra, për mund të fillojmë me rastet e urgjencës. Një diçka që mbase dini, mbase nuk e dini, sipas ligjit 2009, çdo banor ose më saktë çdo qytetar ka të drejtë të zgjidhë mjekun e familjes. Pse është e nevojshme të ndalemi këtu? Që do të thotë, nuk është e thënë që le të themi një banor që mund të jetë në X nisi administrative apo X pjesë le të themi të. Oh, do një ushë marrni. Nuk do thotë le të themi që të ketë të njëjtin, nuk do thotë që të ketë të njëjtin mjek familje në zonën ku banon ose është i regjistruar. E përsëris për vetë faktin që le të themi qytetari ka të drejtë të zgjidhë mjekun e familjes. Pra është mirë që neve ku kemi një rast le të themi të dhunës në bazë gjinore të identifikuar atyre atyre me radhë, nuk duhet bëjmë lidhjen direkte që ky rast që banon në këtë rrugë apo në këtë zonë, automatikisht duhet ketë le të themi mjekun e familjes pra X qendrës shëndetësore, por duhet pyesim rastin se kush është mjeku juaj i familjes, pra ku ai është i regjistruar. Mbase dini, mbase jo, por kjo është shumë e rëndësishme që le të themi të identifikohet. Kush është këtu ne dhe kemi listuar në fakt se kush është kujdesi në rastet e urgjencës. Rastet e urgjencës janë të parashikuara jo njësoj në të gjitha qendrat shëndetësore, pasi në momentin që ata lidhin kontrat me pasi në momentin që ata lidhin kontrat me fondin e sigurimit të kujdesit shëndetësor, aty specifikohen nëse ata do ofrojnë shërbim urgjence 24 orë, le të themi 16 orë apo vetëm për periudhën që qendra shëndetësore është e hapur. Kjo është pak sa specifik në varësi të bashkive si e kanë të zhvilluar sistemin brenda atyre tiranë në radhë, por në qoftë se ne bëjmë pjesë, ku do të themi që un jam një punojse mbrojtjes fëmijëve në njësinë administrative një, apo në një X qytet apo bashki, është mirë që le të themi të keni një komunikim me përfaqësuesit e qendrës shëndetësore që të njihni se kush janë karakteristikat e kontratës tyre për shërbimet e urgjencës, pasi shërbimet e tjera janë le të themi shumë të qarta dhe shumë të pastra, por për shërbimet e urgjencës nuk janë modalitete të tëra njësoj e përsëris janë në varësi të situatës. Do më thonë, në këto drejtim, kur aji është efektiv, së do mos ishte katërorako dhe më pak dhe më shumë, pra kanë shërbim urgjence, por peshën specifike kanë të ndryshme. Ky shërbim merë për sipër që të informoj dhe të edukoj qytetarët ose zonën e saj mbi parandalimin e aksidenteve të zakonshme, duke filluar dhe në shtëpi, pra lojëra trupat e huaj, zjarre, rryma elektrike, mbytja, detergjentet e tjera tjera në radhë. Pra në qoftë se ne duam të zhvillojmë një sesion informimi me target grupe të ndryshme në lidhje me çështjet që neve kemi listuar, ne mund të ftojmë profesorët e qendrës shëndetësore sepse kanë detyrë tyre funksionale pikërisht për të informuar le të themi komunitetin në lidhje ose kjo mund të bëhet në bashkëpunim me për shembull po them me një fasoneri që ka shumë nëna të reja ose mund të bëhet në bashkëpunim me le të themi me shkollat, me punojë sociale të shkollave, por ne duam të rrisim nivelin e informacionit. Informimin dhe edukimin dhe mendimin së parë në rast të aksidentesh, ë? Zakonisht bëhet me kryqin e kuq, por dhe të funksionale kur nuk është kryq i kuq e ka shërbimin parsor.
informimin e edukimi për ndalimin e aksidenteve automobilistike, së mundeve infektive në rastin tonë. Pra, e zëm se kaloj, do kaloj periuda uron e epidemisë, sa më mirë dhe sa më shatëre. Nga tonë mund marim, le themi, indicio që në momentin e parë do na jepet mundësia të gjithë informacionin që neve na mungonte për hir të vërtetës, pra arsye nga më të ndryshme të skaz që të keqe, se edukimi vazhdim është, do të thënë, është një gjë që duhet të karakterizojë gjithë profesionistët. Atëherë ne duhet bëjmë një plan ndërhyrje sallën e të ardhmen, qoftë online, qoftë në takime të rregullta, duke ftuar le të themi profesorë nga qendra shëndetësore, dhe duke koordinuar me institucionet e tjera pikërisht për të përmirësuar çështjet e shëndetit publik në zonën apo njësinë administrative që neve mbulojmë. Vëtutje. Gjithmonë bazuar në rastet e urgjencës, mjeku dhe infermieri duhet jetë i aftë të identifikojë dhe rregullojë rastet e dhunës në familje për shkak të shumë elementeve dhe procedurave që ne do i le të themi i shohim më herët, por edhe për shkak të situatave kur për shkak të dhunës, sidomos në fshatra apo le të themi zona le të themi të ndryshme, bashkëshortja apo le të themi dikush nga antarët e familjes shkon për të kuruar ose për të marrë një trajtim tek mjeku i familjes. Zbatoj parimet bazë të menaxhimit mjekësor të incidenteve, të dëmtimit në masë dhe të katastrofave, kur sipas ligjit të kujdesit shëndetësor, katastrofat përfshijnë emergjencat mjekësore, rastet e fatkeqësisë natyrore, sikur se ishte tërmeti, sikur është pandemia, pra ato kanë protokolle dhe modalitete për mënyrën e funksionimit dhe në këtë se çfarë përmbajnë këto protokolle, qendrat shëndetësore duhet të bëjnë takime ndërdisiplinore për të informuar institucionet, organizata dhe shërbimet në komunitet në lidhje me çështjet në fjalë. Kujdesi shëndetësor për mirëritjen e fëmijëve. Në fakt, Valbona, nëse këtu do jemi pak punën e dytë për të kuptuar pak se sa dhe si neve kemi bashkëpunuar dhe sa raste mund të kemi referuar, të kemi të referuar nga në provojnë të nga shërbime përësorë. Ndërkohë që juve plëconi përësore, unë do ashtu më pjesë marës nga. Dhe deri tani duket sikur vjet për momentin. Vjet kam plotësuar ta. Sipas paketës, ky shërbim duhet të referohet të punonjësi i mbrojtjes së fëmijëve rastet e identifikimit, kur ka, domethënë, të identifikuar tek PMF-ja, të dhunës bazinore apo qoftë edhe të fëmijëve. Për gjatë vizitave rutinë, gjatë plotësimit të dokumentacionit, cilësi e thash dhe mësi, për që ata kanë për detyrim për të plotësuar për të gjithë banorët e përsërisë, jo vetëm për ata të cilët paraqiten tek shërbimi parsor në nevoja kur le të themi janë të sëmurë apo po situata nga më të ndryshme. Gjithsesi, funksionet kryesore të këtij kujdesi lidhen me ndjekjen dhe rritjen atëre nga përcërë në rezulton që asnjëri prej jush nuk ka marrë nuk është referuar asnjë rast gjatë periudhës së pandemisë. Për kuriozitetin tim, po më herët, jashtë periudhës së pandemisë, keni marrë ndonjëherë në një rast? Ose ju është referuar në një rast nga personeli shëndetësor? E marrë si jo, për dyri sa në përgjita së njëri. Atëhere, kush janë disa nga, le të themi, shërbimet parandaluese, flasë, duhet
zhvilloj pikërisht qendra shëndetësore për kujdesin shëndetësor dhe rritjen e fëmijëve, duke filluar që me ndjekjen e rritjes së zhvillimit, imunizimin, ushqyerjen, kushtimin sipas moshës dhe stadeve të zhvillimit, mbrojtjen e fëmijës nga dhuna dhe abuzimi. Pra, e kanë detyra specifike funksionale dhe ne do e shikojmë dhe kanë protokolle përkatë dhe ne do e shikojmë dhe më herë më poshtë në mënyrë më specifike. Atëherë, personeli shëndetësor duhet të ofrojë edukim shëndetësor dhe informacion dhuzime ndër të tjera për menaxhimin e fëmijëve të tjerë në familje, pra në familje vëllezër dhe motrat, më të mëdha, në momentin kur ne kemi, le të themi, fëmijë 0-14 vjeç dhe kanë problematika nga më të ndryshme tjera në radhë, ka për detyrë funksionale përsërisë të edukoj dhe të ofroj informacion dhe të japi udhëzime pikërisht për çështjet në fjalë. Të kryej disa teste depistuese të problemeve të zhvillimit, dëgjimit dhe shikimit, që mund të lidhen me rregullime të karakterit të le të themi nga më të ndryshmet. Dhe po të shikojmë pak këtu. Ka një detyrim pra e përsërisë, jo vetëm kur banorët apo fëmijët apo prindërit trokasin, tek shumë, por ata duhet të bëjnë depistime, të bëjnë vlerësime periodike. Dhe le të themi janë taksative në muajin e nëntë. Po të shikojmë pak këtu të fëmijës. Bilancë vlerësimit të zhvillimit, pra duhet ta kenë në dosje, në kartelën e secilës fëmijë për cilën ata mbulojnë. Në muajin e 18, të gjithë fëmijët, po të themi të qartë, duhet të kryejnë testin e kontrollit për autizmin dhe të referohen tek pediatri specialist për zhvillimin e fëmijës në poliklinikën e rrethit dhe deri dhe tek qendra kombëtare për mirëritjen dhe zhvillimin dhe riabilitimin e fëmijëve në Tiranë. Ndërkohë që ne kemi pafund të raste që identifikojmë fëmijë me autizëm në mosha shumë herë më tepër të avancuara. Që ndërkohë në kuadrin ligjor këto neve duhet të kemi të le të themi të identifikuar, të skeduar dhe duhet të fillojë procesi ndërhyrjes së hershme. Duhet që në vitin e tretë fëmijët të referohen tek pediatri i zhvillimit të rrethit ose tek qendra kombëtare për t'i bërë bilancë të plotë për zhvillimin fizik, kognitiv dhe emocional, social, socioemocional, si dhe testimet të kontrollit për autizmin. Pra jo vetëm në muajin e 18, ku mendohet që nuk mund të shikojmë dot le të themi simptoma, por në vitin e 3, pra të gjithë në mënyrë eksplicite. Në moshën 3 vjeç përsëri fëmia duhet të referohet tek okulisti ose të paktën mjeku, nuk është se ka ta grin, le të themi ta detyroj prindin, po ai duhet ta informoj, këshilloj dhe këto teste duhet të realizohen sepse autonomia prevalon mbi të gjitha, apo personeli dhe shërbimi shëndetësor ka detyrimin për ta njoftuar, për të informuar, për ta këshilluar dhe për të zhvilluar testet përkatëse. Pra, në gjatë vitit, sepse dëryja më e madhe ndo 0-6 vjet, jo se nga 6 dhe në 14, naturisht që ka evolime, po 0-6 vjet, në periuda periodike duhet bëjt testime si pas protokolleve ndërkombëtare. Gjatë vitit të 6 të jetës, para se të mja të fillojë shkollën, të kryej një kontroll të dëgjimit, shikimit e specialistit përkatës në rreth. Kjo është një dokument që në dijenin tonë e kërkojnë edhe institucionet edukimit shkolla, kur fëmija regjistrohet në klasë të parë. Por, personeli shëndetësor duhet të prevalojë pikërisht me këto procese ndërhyrje. Kujdesi shëndetësor duhet të punojë ndjeshëm dhe le të themi për parandalimin dhe menaxhimin dhe trajtimin e rastit të fëmijës për dhunë dhe abuzim. Pra e kanë detyra e përsërisim. Në gjithë dokumentat që unë kam parë që përdor, për më feja është që personeli shëndetësor ka detyrim për ta referuar rastin. Por ama nga ana tjetër nuk është se ka detyrim për ta referuar rastin, por ka detyrim për të parandaluar, për të informuar, për ta identifikuar, por edhe për të ndërhyrë. Sepse presupozohet që aty ka mjek, ka infermier, që janë të specializuar pikërisht për këto ndërhyrje. Do të thoja, referon dhe adreson kur ka organizata të tjera, kur ofrohen shërbime, le të themi më specializuara. Pra, kujdesi shëndetësor për mirëritjen e fëmijëve ka detyra funksionale shumë specifike. Dhe në qoftë se le të themi këto do të shikojmë me vëmendje këtu del qartazi që merret me të gjitha dimensionet e shëndetit, qoftë fizikun, qoftë socialin, qoftë psikologjikun, qoftë mendorin dhe atë socialin. Ka udhëfyes
të detajuar, po të shikojmë menaxhimin e trajtimit të rasteve të dhunës dhe abuzimit të paraqitur apo të pranuar nga fëmia sipas udhërrëfyesit të paketës të kujdesit në fuqi. Pra, të gjitha dokumentacionet të cilat shkojnë në detaje, unë do ju bashkalit udhëzuesit ose do vendosim linjet përkatëse që momente të caktuara ju mund të referoni raste pranë qendrave shëndetësore dhe pranë këtyre shërbimeve që ata le të themi të kryejnë detyrat e tyre funksionale. Qartë as i këtu shprehet. Bashkëpunim sipas sistemit të referimit për rastet e mbrojtjes së fëmijëve, të gjitha njësitë e mbrojtjes së fëmijëve në bashkitë rrete dhe harmonizimin e identifikimit të rasteve të dhunës bazuar edhe në protokollin e punonjës të mbrojtjes së fëmijëve që operon në nivelin e pushtetit lokal. Pra, këta referojnë ku nuk munden dot më vetë të adresojnë nevojat. Dhe në këtë mënyrë, PMF nuk duhet punoj më thjesht dhe vetëm me raste të nivelit të rrezikut të mesëm apo të lartë, por nëse puno bashkëpunohet ngushtë me shërbimin parësor, bëhet fjalë që le të themi ky proces duhet të vijoj edhe le të themi me parandalimin dhe nivelet e rrezikut më të ulta. Ajo që është rëndësishme është që nuk në asnjë dokument ne nuk gjejmë dot le të themi që qendrat shëndetësore shfuqizohen nga këto detyre në raste pandemisë apo fatkeqësisë. Përkundrazi, ata në këto raste duhet të jenë shumë herë më tepër rigoroz dhe duhet të forcojnë nivelin e bashkëpunimit të tyre. Ama strategjitë dhe teknikat e punës në këto momente dhe në këto situata do përshtaten në varësi le të themi të mbrojtjes edhe të banorëve qytetarë dhe fëmijëve, por edhe të personelit të qendrës shëndetësore apo të gjithë organizatave që bëhen në funksion të shërbimeve. Pra, dua të përsëris se nuk është se këtu po flasim për gjërat të përgjithshme. Pra, ne po i përmbajmë udhëzimit. Udhëzimi thjesht ka përforcuar dhe ka nxjerrë në pa rolet dhe detyrat që duhet që ka personeli shëndetësor dhe se si PMF-ja duhet bashkëpunojë. Nuk është se udhëzimi apo dokumenta shtesë kanë dalë për të shfuqizuar apo për të mbi fuqizuar këto procese dhe funksione. Këto janë relevante në të gjitha kohët, në të gjitha situatat. Thjesht strategjitë e zhvillimit do ndryshojnë dhe do përshtaten sipas masave mbrojtëse që nuk kishin vetëm për personelin shëndetësor, por për gjithë institucionet dhe organizatat që operonin në atë në këtë periudhë kohore. Kush janë disa shërbime në komunitet? Gjithmonë lidhje me mirëqenien dhe rritjen e fëmijës. Këtu mund dalim një çik në gjëra më konkrete. Pra, shërbimet në komunitet që personeli qendër shëndetësore le të themi duhet të ofroj është bashkëpunimi me qertet, kopshtet, shkollat, qendrat e punë dhe institucionet të ndryshme që janë në komunitetin ku ato operojnë. Pra, në qëfëse që një qendër shëndetësore mbulon një njësi administrative ose barazilesh me një njësi administrative, ata duhet kenë marrëdhënie shumë të ngushta me gjithë institucionet që janë qertet, kopshtet, shkollat dhe duhet të merren me informimin, edukimin dhe parandalimin e shumë çështjeve që janë le të themi që lidhen qoftë me rritjen e zhvillimit të fëmijës, me disiplinën, atashimin, ushqyerjen, keq ushqyerjen dhe çështjet e dhunës, se si ato ndikojnë le të themi te shëndeti fizik. Parandalimin e duhanpirjes, parandalimin e sëmundjeve infektive. Pra, këto procese që shpërthyen mediat, që duhet lajmë duar, nuk është se diheshin, nuk është se duhet laheshin në vitin 2019, dhe disinfektimi dhe le të themi masat higjienizuese. Ata duhet jenë protokolle të punës së përditshme të qendrave shëndetësore. Thjesht, ne po përballemi me një fenomen të rrallë, kështu që automatikisht del në pa ose në prioritet pikërisht angazhimi në edukim dhe formim të komuniteteve nga qendrat shëndetësore në lidhje me çështjet në fjalë, por jo vetëm. Unë besoj që ju e dini që ka një kalendar le të themi të shëndetit publik. Dhe kalendari le të themi vjetor është le të themi që pothuajse çdo ditë e vitit kalendarik përfaqëson një event. Një ditë është le të themi dita e sëmundjeve infektive, një ditë është le të themi e duhanit ose autizmit ose e personave të kufizuar, ne shumë prej tyre ne i njohim. Presupozohet që qendrat shëndetësore duhet të zhvillojnë
sesione informimi dhe edukimi të rregull në bashkëpunim me shëndetin publik në institucionet e tjera, sipas kalendarit, me një kalendar pune dhe nuk ka asgjë të keqe në qoftë se PMF-ja i kërkon qendrës shëndetësore në zonën ku ato së bashku operojnë, se ku e kanë kalendarin e promocionit dhe të informimit dhe të edukimit të le të themi të komunitetit dhe le të themi të koordinojmë punën së bashku me çerdhet, me shkollat, me institucionet, me shërbimet, me të gjitha sektorët, pikërisht duke identifikuar se kush janë prioritetet dhe ku do e vendosin theksin më shumë. Edhe në bashkëpunim me qeverisin vendore, pa diskutim, ne do shikojmë dhe të gjithë dokumenta ligjor, le të themi, e lidhin shërbimin e qendrave shëndetësore të parësore të shumë ngushtë me qeverisin vendore. Ata duhet të kenë plane veprimi të përbashkëta, duhet të njohin, duhet të kenë një, le të themi, panoramë të qartë të problemeve të komunitetit për sa i përket çështjeve nga më të ndryshme, të përdorimi substancave të duhanvirjes, të obezitetit, të keq ushqyerjes, dhe të shumë fenomeneve të tjera që lidhen me konceptin e shëndetit në tërësi. Nuk do të qëndrojmë shumë te kujdesi shëndetësor për të rritur, gjithsesi s'ka rëndësi dhe nuk është se nuk lidhet me praktikën le të themi të tonë profesionale, por le të themi vëmendjen kryesore e merr shëndeti për fëmijët, shëndeti riprodhues dhe çështjet e shëndetit mendor. Gjithsesi ajo që unë doja të ndaja me ju në lidhje me këto shërbime, janë shërbimet komunitare që duhet të ofrojnë. Që lidhen me kontrolën e peshës, duhanpirjes, mbrojtjes mjedisit, HIV-AIDS-it, dhunën vazgjinore dhe parandalimin e sëmundjeve infektive. Pra, nuk ka element të shërbime të qendra shëndetësore që nuk përmban për të gjitha grup mosha dhe për të gjitha karakteristika nuk përmban parandalimin e sëmundjeve infektive, dhunën me vazgjinore. Si përgjegjësi, edhe për informim, edhe për edukim, edhe për identifikim, edhe për trajtim. Dhe në momentin që le të themi nuk mundet, apo le të themi i tejkalon kompetencat e tyre, ata pastaj fillojnë dhe referojnë në varësi të shërbimeve. Është e njëjta gjë që le të them e njëjta logjik që ndodh me sëmundshmërinë. Shkohet tek mjeku i familjes për një grip apo për çështje le të themi të përgjithshme, por ama kur lind nevoja për trajtim më specifik ai të referon tek le të themi mjeku specialist. Dhe çështjet e dhunës dhe le të themi të shëndetit mendor, të duhet trajtohet shërbimi parësor, por kur nevojitet le të themi bashkëpunim dhe referim tek PMF-ja apo tek terapist apo tek psikolog apo le të themi tek ekspert të shëndetit mendor, ata e referojnë rastin. Jo në momentin që ata identifikojnë duhet ta referojnë domosdoshmërisht. Ata duhet ta vlerësojnë, duhet kuptojnë specifikën e problemit, duhet përpiqen që ta adresojnë ata dhe vetëm kur ata nuk munden dhe këtë argumentojnë që nuk munden, duhet ta referojnë tek le të themi te shërbimet e tjera. Pra, në një farë mënyre mjeku i familjes nuk është thjesht një raketë pingpongu që sa vjet topi fap e hedh tek tjetri, por duhet ta mbaj, duhet ta peshoj, duhet ta vlerësoj, duhet përpiqet ta trajtoj dhe le të themi më pas ta referoj. Flas këtu jo thjesht për sëmundjen fizike, flas për shëndetin fizik, flas për gjithë dimensionet e shëndetit. Për shembull, standardet ndërkombëtare për të vlerësuar cilësinë e shërbimit parësor e mat me sistemin e referimit. Në qoftë se një mjek ka referuar shumë tek specialistët, është le të themi dhe le të themi nuk ka argumenta vitse dhe bazë për këtë, është një performancë e ulët që do thotë s'ka punuar si duhet në komunitetin që ai mbulon. Do thotë që s'ka bërë edukim, s'ka bërë informim, s'ka bërë diagnostikim të hershëm, s'ka pra sa më shumë nuk e ne secili nga ne ka le të themi të njohur familjarë që jetojnë jashtë Shqipërisë. Dhe asyri nga ta nuk i kalon halkat e sistemit, ata mjekun e familjes e kanë të shenjë, në kuptimin dhe shumë të rëndësishëm. Dhe mjeku i familjes përpiqet maksimalisht të trajtojë sa më shumë çështje të jetë mundur për banorat e tij dhe kur e shikoj që vërtet nuk ka zgjidhje referon.
se kështu mbat matet ë dhe mund performanca e ditë e përsëris jo vetëm për shëndetin fizik, jo vetëm për shëndetin fizik. Natyrisht punohet në ekip multidisiplinar, por ama mjek, do të thonë si shërbim, kështu është i konceptuar të funksionojë dhe është i konceptuar që le të themi të jetë i suksesshëm. Kujdesi shëndetësor për gratë dhe shëndeti riprodhues është le të themi një shërbim tjetër i kujdesit shëndetësor, pra kjo është ajo çfarë duhet dimë ne, po ne kemi le të themi me shërbimin për gratë dhe për fëmijë 0-14 vjeç, me mjekun e familjes që kanë target banor nga 14 deri në 65 tutje, domethënë më tepër do t'i kërkojmë bashkëpunim për promovim dhe për kalendarin e aktiviteteve. Ndërkohë kemi edhe një shërbim tjetër shumë të rëndësishëm që është kujdesi shëndetësor për gratë dhe shëndetin riprodhues. Këtu ne do shikojmë që hapësirat për të bashkëpunuar me këtë seksion, sektor apo element të qendrave shëndetësore apo shërbimit parësor, është shumë herë më tepër le të themi i gjerë se në raport me atë të mjeku familjes për grup moshën 14-65 vjeç. Pikërisht le të themi edukimi dhe promocioni i këtij shërbimi konsiston në të gjithë listën e gjatë, por këtu do shkëpus për ndalimin e sëmundjeve ngjitse, meqense jemi në kontekst. Për ndalimin e dhunës me bazë gjinore. Dhe bazë deri diku. Të presionin gjeshtë dhe nisë. Pra që neve pastaj natyrisht që edhe të gjithë elementët e tjera. Po të jemi pak të vëmendshëm të shikojmë që ndër të tjera ky shërbim është përgjegjës për këshillimin social dhe referon tek punonjës social, administratorin ndihmës ekonomike, psikologu kur nevojitet. Pra janë të shprehura qartë momentet se kur ky seksion ose ky shërbim është kanë në detaje të bashkëpunimit me shërbimet jashtë qendrës shëndetësore. Kam përshtypjen që vetëm këtu do na duhet pyetësori tjetër. Dhe për slajdet në vijim. Gjithsesi, shiko çfarë thot paketa. Gjatë vizitës së parë shëndetësore, që kur një femër moshës 14 vjeç e më larg, duhet depistuar për dhunë në familje që mund të ketë ndodhur në periudha të ndryshme të jetës së saj ose në momentin aktual. Pra, çdo grua e moshës 14 vjeç, çdo secila, jo ajo që shkon. Gjatë vizitës shëndetësore në shtëpi ose në qendër një herë në vit, duhet depistuar. Pra, këtu përfërcojmë faktin e identifikimit të rasteve të dhunës me bazë gjinore për jo vetëm, por le themi ne beso që jemi tash në të qartë që qendrat shëndetësore ne i pas kemi ose duhet t'i kemi burimin kryesor të referimit të rasteve, qoftë për fëmijët, qoftë për gratë, qoftë për çështjet e problemeve të shëndetit mendor që do shikojmë më herët, pra sepse ata pastan në protokollet e tyre të punës dhe në përgjithësi të rolet funksionet të tyre çështje shumë specifike dhe për informim, dhe për edukim, dhe për identifikim, po deri diku edhe për një lloj trajtimi në faza të caktuara. Për çdo vit, gratë depistohen në mënyrë rutinë, më qartazi, si bas formularit tip për depistimi rutinë të dhunës në familja. Dhe kam dhe procedurat dhe protokollet konkrete, se si bëhen, letim të cilat janë atashuar paketës që më përmonda më herët,
për të gjitha testet dhe për të pra qendra shëndetësore do të domethënë teorikisht se mbase të kam, nuk është se kam monitoruar dhe vlerësuar dhe nuk kam të drejtën të gjykoj, por derisa s'kam le të themi thjesht informacione empirike që ne kemi poshtë lart domethënë duhet të kenë, pra që unë kam institucioni, të shikojmë pak, të aprofundoj mendimin, që unë ka institucioni ku pas ka të dhëna të qarta për çështjet e dhunës e bazinore, për problemet sociale dhe tim të komunitetet që ta, ata mbunojnë, dhe do shikojmë dhe më poshtë dhe për problemet e shëndetit mendor. Pra, ne nuk pas kemi fare nevojë të shëtisim poshtë e lartë, po duhet shkopim të trokiskemi tek qendra qendetësore dhe ata duhet na vënë në dispozicion, gjithmonë në bazë të kuadrit ligjor, rastet ose duhet vendosim urat e bashkëpunimit. Pra ne nuk duhet presim situata të agravuara, por ne duhet ndërhyjmë dhe tagrin për të ndërhyrë dhe për të pa, dhe për të patur një vlerësim të qartë të komuniteteve e kanë qendrat qendetësore, ku e përsëris i gjithë protokolli i punës ndodhet brenda paketës bashkë me templetet kryesore se si ata duhet të kryejnë këto procese. Të shikojmë pak, mbaroi pulla, pulla apo jo, jemi jo, nuk kam mbaruar gjithë pyetjet. Rudi është votuar, këto janë rezultate. A kam të falni atëre, po. Pra, pjesa më e madhe e votuesve, ka pjesa... Po, mendojnë që, po, kanë zgjedhur pra informim edukim në lidhje me parandalimin e sëmundjeve infektive të urgjencës, edukim shëndetësor në komunitet në rajon e Tiranës së Rrallë. Ndërkohë që janë të gjitha, pra duhet të ishin votuar të tëra, sepse duhet bënde informim dhe edukimi për parandalimin e aksidenteve, informim edukimi dhe në ndihmës parë etj. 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 Pra janë alternativa duhet ishin të gjitha të zgjedhura, sepse janë pjesë e funksionit të janë pjesë e funksionit të qendrave shëndetësore ose të shërbimit të parësor. Çfarë duhet bëjnë? Në lidhje me parandalimin, identifikimin dhe menaxhimin e rastit të dhunës me abuzimit, ato që po e thonim edhe më herët. Tani tashmë e përforcojmë dhe kemi qartësisht se çfarë duhet bëjë në rastet. Pra, e them dhe një herë, nuk është thjesht një raket që i vjen rasti dhe duhet ta automatikisht duhet ta pasoj, duhet të shkojë në parandalim, identifikim dhe duhet të menaxhoj rastet të dhunës. Dhe le të themi kur rasti ka nevojë për të referuar, automatikisht le të themi ata adresojnë tek punonjës social, terapisti specializuar për shëndetin mendor, shërbime të tjera për dhunën në familje, që kanë rrethin që ku qendra ofron shërbime apo le të themi tek shërbimi më i afërt i mundshëm që mund të ofrohet dhe nga sektori jo fitimprurës. Pra, kemi një pasqyrë relativisht të qartë se si duhet cilë dhe çfarë duhet bëj me menaxhimin e rasteve të dhunës dhe të abuzimit. E përsëris nuk duhet bëhem e vezdishme, ka protokolle të qarta dhe të pastra, template, se si duhet punoj dhe se si duhet të ndjeki hapat dhe procedurat. Po të shikojmë, për shumë, kjo është një dokumentacion që duhet ketë mjekësor që duhet ketë qendra shëndetësore. Është e aprovuar nga Ministria e Shëndetësisë. Pra, formulari shkalla e vlerësimit të depresionit postnatale sipas Edinburgh-s, sipas kësaj pakete, të vizitave të kontrollit për shëndetin e nënës pas lindjes. Regjistrin tip dhe formulari për regjistrimin e rasteve të dhunës, formularin për depistimin e rutinë të dhunës në familje. Pra, është e përsëris duhet shkojë ajo ta depistoj dhe vlerësoj, nuk duhet prej se të shkojë nëna. Duhet shkojë në banesë, duhet shkojë në familje, duhet ta plotësoj. Kartelën klinike individuale për personat e dhunuar që paraqiten në institucionet shëndetësore, pra ku shkojnë ata. Raporti për satë mjekësor për personin që ka pësuar dhunë dhe formulari i konsensusit të pacientit për ekzaminimin, këshillimin apo trajtimin mjekësor për dhunën. Tu dela gjithmonë më pas dhe kjo nuk është vetëm në fushën shëndetësisë, por është kudo domethënë autonomia e pacientit për të vendosur formularin e trajtimit apo të le të themi bashkëpunimit me personelin e kujdesit shëndetësor.
Bonan që fësa unë nuk gaboj, kemi dhe një pëtësor tjetër, apo? Ok. Që të shkojmë tek kujdesi i shëndetit mendor. Ndërkohë që plëcojmë pëtësore, unë dua të ripërsëris paktin që asnjë nga këto funksione të qendrës shëndetësore nuk ka humbur vlerën e saj gjatë periudhës së pandemisë, të epidemisë COVID-19. Përkundrazi, ato janë inkurajuar dhe janë udhëzuar që sidomos rastet e dhunës dhe rastet e shëndetit mendor të jenë prioritare për shkak të pasojave që mund të sillte izolimi në lidhje me incidencën e dhunës dhe problemeve të shëndetit mendor. Ok, kjo të regon që Bona e quajmë të mbyllur këtu, apo është ende duke u votuar? Votuar vetëm 66% e pjesëmarrësve, 10 nga 15. Okej. Dhe pak sekonda edhe e heqin. Okej, mirë. Pra, cilat në alternativat në vijim janë shërbim të kujdesi shëndetësor për arsor, atëre atëre shikoj që janë votuar më shumë pyetje, do më thënë alternativa e 4, më pas e para dhe më tutje e dyta, por për hir të vërtetës të gjitha shërbimet, të katra alternativat janë shërbime që duhet të ofrohen nga kujdesi shëndetësor parësor për fëmijët dhe për ta ripërsëritur janë pjesë e paketës së shërbimit të kujdesit parësor. Kujdesi i shëndetit mendor në fakt jo gjithmonë kjo është kuptuar si pjesë e shërbimit parësor apo e qendrave shëndetësore, por pavarësisht se këto shërbime në përgjithësi janë të instaluara, le të themi jashtë qendrave shëndetësore, kuptohet se ku nuk kanë varësi shumë të ngushtë me shërbimin parësor, por unë e përsëris dhe njëherë që pavarësisht se shumë shërbime mund të ofrohen jashtë qendrave shëndetësore janë pjesë e shërbimit parësor. Në fakt, çështjet e kujdesit të shëndetit mendor kanë marrë një vëmendje të paktë nga pikpamja ligjore dhe rregullatore ndjeshëm kohët e fundit, por disa vlerësime që janë zhvilluar shikohet se progresi nuk është në nivelet e premtuara dhe patjetër as të dëshiruara. Megjithatë, po të bëjmë një lloj krahasimi në niveleve se si ka qenë, kemi një lloj përmirësimi. Qendra shëndetësore dhe mjeku i familjes ose shërbimi parësor ka detyrim dhe përgjegjësi për të ofruar shërbime për shëndetin parësor. Në nivel, le të themi, organizimi, këto shërbime ofrohen nga kujdesi parësor, nga i komunitar dhe sekondar, pra në nivele, le
themi, në, në nga spitalet rajonale, nga mjekët specialistë që mundohet aty, të përhapura kryesisht aktualisht janë në shërbimet komunitare. Në Tiranë kemi, në qoftë se u zgaboj, tre shërbime, le të themi shtetërore, ose tre qendra komunitare, ndërsa në rajone situata, le të themi, ka mbetur kryesisht në nivellet e drejtorive të shëndetit publik. Por atë këtu me iniciativat të sektorit të fitimprurës ka, le temi, disa shërbime, por kur nuk kemi shërbime komunitare, përgjësia kërësori imbetet mjekut të familjes apo shërbimit parsor. Në qoftë se neve... Do shikoni një panoram të përgjithshme të qendrave shëndetësore, jo çdo prej tyre ka një punonjës të kualifikuar, le themi për shëndetin mendor. Shumica e personelit shëndetësor që punon në qendra shëndetësore janë me formim mjek të jo mjek përgjithshëm, mjek familjes, quhen sot, kanë specializim për mjek familje, ku pjesë e kurrikulës së tyre natyrisht janë çështjet e shëndetit mendor, por nuk është se ata u kanë ndonjë mikro specializim për çështjet e shëndetit mendor që mund të jetë një në nivel qendre shëndetësore, jo një për secilën le të themi ndarje sipas mjekëve. Por e përsëritë që në shëndetësore këtë e kam një pra mënyre vetë në dorë për ta organizuar për deri sa tham që ato janë të pavarura dhe në qofë se shikojnë që në komunitetin që ato ofrojnë shërbime ka shumë raste dhe problemet të shëndetit mendor, ata duhet të rekrutojnë ose duhet të bëjnë një formë organizimi pikërisht për të vendosur teksin tek, le të themi, tek çështjet e shëndetit mendor ose tek çështjet e moshës së tretë ose tek personat me aftësi të kufizuara, kjo është në tagrin e tyre. Kush janë disa nga detyrat e shërbimeve psikosociale të shëndetit mendor në drejtorinë rajonale shëndetësore? Këto janë një listë të detyrave që shumë herë më tepër lidhen me monitorimin dhe zbatimin e kuadrit ligjor, sa me shërbimet drejtë për drejta të banorëve apo të qytetarëve në nevojë. Shërbimet të drejtë për drejta shumë herë më tepër le të themi duhet i kryej mjeku i familjes sipas le të themi çështjeve që do i shikojmë në slajdet në vijim. Ka për detyrë njërën dhe ndjekin e problemeve të zakonshme mendore, depresionin, angthin, ataket akute të paniku, dhe identifikimin dhe referimin e psikozës, trajtimin dhe ndjekin e gjendjeve më të lehta, shërbimin nga përdorimi i alkoolit, drograve, problemet e qumit, lodhja kronike dhe ankesa të pashpjegueshme somatike. Pra, këto janë detyra funksionale të mjekut të familjes, që duhet të bëj me banorët me të 2800 banorët që kanë nevojë për këto çështje që neve listuam më sipër. Duhet të ofrojë kujdes parandalues dhe kujdes për pacientin, familjen përmes testimit të zbulimit të hershëm të shërbimeve mentore, dhënies informacione dhe edukimit rreth kujdes për shëndetin mendor, dhënies informacione dhe edukimit rreth trajtimit të sëmundjeve mendore, dhënies informacione dhe edukimin për përballimin e sëmundjeve. Pra ne shikojmë që kujdesi shëndetësor parësor pas ka le të themi një përgjegjësi serioze dhe të konsiderueshme për çështjet e shëndetit mendor dhe të specifikuar qartazi, qoftë për ndalimin, qoftë për ndërhyrjen. Procesi i ndalimit të përsëris mund bëhet nëpër mjet mediave lokale, me institucionet, me kooperim, pra planet e punës duhet të jenë të specifikuara në kalendarin e aktiviteteve për informimin dhe edukimin flas të qendrës shëndetësore, ndërsa çështjet e depistimit për secilin mjek me banorët që ka në ndjekje.
vazhdojnë detyrat e funksionet, përsa e përket shërbimin në komunitet, ato duhet bëjnë programe ndërgjegjësimi, duhet bashkëpunojnë me organizatat në pushtetin lokal, stafi duhet punojnë me familjet e pacientëve, grupet e komunitetit dhe institucionet duke zhvilluar një plan të qartë për reabilitimin e pacientëve, mbrojtjen dhe respektimin e drejtave të pacientëve me sëmundje mendore, pra kanë një paket të qartë, të padiskutueshme me të gjitha hapat që duhet të ndërmarrim. Mbase shumë prej ju i dinin, mbase disa prej nesh nuk i dinin, por ama tashmë jemi të qartë se në rast se ne kemi, le të themi, na janë referuar ose kemi identifikuar raste të fëmijëve, të prindërve, të rriturve me probleme të shëndetit mendor, dhe nuk kemi si gjithmonë organizata të shoqërisë civile që merren me këto çështje, atëherë neve rastin e ka për detyrë ta trajtojë mjeku i familjes kujdesi shëndetësor parsor. Ose në rast se ka, ne të gjitha rastet duhet të referohet te qendra shëndetësore dhe qendra shëndetësore të marrin masa që vitin tjetër kur buxhetojnë dhe të riorganizojnë punën e tyre, ta zhvillojnë atë sipas le të themi prioriteteve të komunitetit. Nuk e di nëse isha e qartë të din, kur thash që buxheti i qendrave shëndetësore vjen nga buxheti i shtetit, ose më saktë nga fondi i sigurimit kujdesit shëndetësor. Fondi i sigurimit kujdesit shëndetësor mbahet nga pagesa për sigurimin shëndetësore. Pra në qoftë se ne paguajmë, jemi në marrëdhënie pune dhe paguajmë aq përqindje sa na kërkohet, pra në një farë mënyre, ne paguajmë për shërbimin shëndetësor parsor. Nuk është një favor që na bëhet, vërtet është e drejtë, por ne paguajmë. Kështu që ne duhet marrim një shërbim sipas nevojave të prioriteteve tona. Ndërkohë që për fat të keq, ndodh që gjithë qendra shëndetësore ofrojnë të njëjtin shërbim pavarësisht se ku ndodhen, dhe asnjëherë nuk bëjnë një vlerësim të prioriteteve të komuniteteve ku ata, le të themi, ofrojnë shërbime që mbahen me taksat e tyre. Kjo është logjika. Kështu që në cilësinë e PMF-s apo edhe të qeverisjes vendore, kjo duhet të jetë logjika se si duhet funksionojnë institucionet. Ata duhet kuptojnë kush janë nevojat e komunitetit me cilin taksat e cilat ata mbahen dhe të prioritizojnë pikërisht këto shërbime. Atëherë si kemi thënë, një nga detyrat funksionale të punonjës social kush është? Ta advokojë dhe të lobojë për zhvillimin e shërbimeve. Atëherë ku advokojmë dhe lobojmë? Ne themi qendra shëndetësore që un kam vërejë që kemi shumë probleme të dhunës, kështu që duhet bëjmë diçka në lidhje me edukimin, informimin, parandalimin. Ne kemi identifikuar që kemi shumë probleme të shëndetit mendor. Ju si qendër shëndetësore pasën i tagër dhe pjesë paketës tuaj, atëherë ju duhet të le të themi të merrni masat dhe përgjegjësinë për të zhvilluar si duhet çështjet e informimit, edukimit, parandalimit, po edhe për të patur një specialist që ne vetë referojmë rastet. Kjo është harta se si na prezantohet. Kur ka të përcaktuar paketa shumë qartë, se dhe kur duhet ta referojmë rastin, no? Pra nuk mund të referosh rastin atëherë kur ne kemi dëshirë, por ne duhet ta referojmë rastin kur them ne e kam fjalën si shërbim personal. Në kur shpreh synimeve të vrasse, shkalla e paftësisë për shërbim mendor është e tillë që është paftë të dalë nga shtëpia, pra kur rastet janë të rënduar, është i moshuar, konfuz dhe paraqitja e historisë nga ana e tij është e paqartë. Shfaqen shërbime të teksuar, rënja apo shtim teksuar në peshë, dëmtim fizik të teksuar nga konsumimi i alkoolit, shenjat të teksuar të izolimit e tjera ndër radhë. Pra, mjeku ose shërbimi shëndetësor në sat, në vetëm në këto raste duhet të referohet. Rastet e tjera duhet i marr dhe t'i trajtoj me kapacitetet që posedam. Pra, dhe këtu ka një list me karakteristika se kur duhet të referohet. Për shumë, kemi të bëjmë me psikoza akute, mani, shëgullim bipolar, tjera në rrath, që nuk suferohet pas 6 muajve në terapi. Pra, ata mund të, le themi në rrathet të caktuara, mund të vendosin një terapi dhe kur shikojnë që nuk ka sukses, duhet të referohen tek specialistët. Kur duhet të referohen fëmijët? Sepse fëmijët dhe adoleshentët, dhe fëmijët adoleshentë duhet marrin, no? Shërbime të shëndetit mendor, le themi nga kujdesi shëndetësor parsor. Paraqesin shenja të çuditshme vrasje, pra pak ka shumë të ngjashme, vërsimi nuk mund të realizohet në kushtet e kujdesit parsor, për shkak të simptomave psikotike ose ato doja që ndoshta e quajmë se hiperaktiviteti.
Në vitet mjekim dhe trajtim që nuk realizohet në kushtet e kujdesit parësor, shkallë e paksisë është e tyllë që personë nuk mund të shkojë në shkolla takoj shokët dhe miq, shpajnë shenjat e neglizhimit ose abuzimit, dhe kanë dështuar përpjekjet e mëparshme nga kujdesi shëndetësor parësor. Këto janë, paka shumë, të gjitha, le të themi, shërbimet dhe për çfarë ne duhet të bashkëpunojmë me kujdes me qendra shëndetësore. E bëra fiksin lekcion, fola vetëm unë, por doja që le të themi se të gjitha gjërat që kisha në slajde, unë i kam gjykuar si të rëndësishme për të njohur nga të më thotë. Por ju lutem, në rast se juve keni rekomandime, në qoftë se kemi diskutime, në qoftë se le të themi ka gjëra që nuk ishin të paqarta, kemi 10 minuta në dispozicion, në më saktë 7 minuta në dispozicion për të diskutuar. Për pyetje, për komente, ja, për gjithçka. Ju gjikoni që mund të na ndihmoj. Njëkohësisht ndjehuni të lirë ta hapni dhe mikrofonin, është okay në këtë moment. Një pyetje për shembull që kisha unë nga ana ime, se shoh që askush nuk po ngre dorën ose nuk po shkruan në chat. Në dijenin tuaj ose se ka kërkime të bëra deri më sot. Fakti që nuk ka një komunikim edhe nuk ka referim të qartë midis PMF-ve dhe punonjësit të kujdesit shëndetësor sot e kësaj dite, ashtu si që se pam edhe nga pyetësori që ne lançuam, vjen si arsye sepse personali shëndetësor nuk njeh praktikën edhe nuk njeh procedurën. A vjen si arsye se akoma është mentaliteti që çështjet të dhunës së fëmijës apo çështjet të dhunës në familje janë çështje të familjes, apo vjen si mungesë besimit se sistemi referimi do ndihmojë dhe do ta menaxhojë ashtu siç duhet rastin? Në gjykimin tim dhe aq sa unë njoh sistemin dhe nga disa vlerësime që kam zhvilluar, le të themi për aspekte dhe rolet e detyrave dhe përgjegjësi, arsyet janë disi komplekse. Që do të thotë, mjekët e, pra, në thëmë punojës ose personeli shëndetësor e etiketon veten si personel burokrat, që shumë që nuk merren me punë klinike, po merren shumë herë më tepër me çështje administrative, dhe ata pretendojnë që pjesa më të madhe të kohës e kanë kaluar duke përshkruar receta. Tashmë recetat janë le të themi elektronike. Dhe koha për zhvillimin e tyre është shumë herë më e shkurtër dhe më eficiente. Por unë besoj që është një problem kompleks duke filluar, nëse mund të listoj, është mua më ka rënë rast dhe kam njohur shumë mjek familje, po kjo nuk do të thotë gjë që ato që kam njohur unë përfaqësojnë gjithë personelin shëndetësor që nuk e njihnin paketën. Nuk e njihnin, nuk e dinin, nuk e dinin, le të themi, nuk e njihnin rolet e rolet e tyre në përgjithësi. Kanë burime të kufizuara sepse të zhvillosh gjithë këto procese. Natyrisht që le të themi duhet kesh burime dhe suport. Duke filluar le të themi që nga burimet financiare dhe që nga asetet, që nga le të themi teknologjia, njerëzore. Absolutisht. Por paketa në fakt ndryshon pak dhe nga modeli mjekësor që ne kemi pasur të shkuar dhe që na ndjek ende. Që pavarësisht se ne kemi vite që etiketojmë shërbim shëndetësor, për fat të keq, një pjesë e konsiderueshme shërbimeve janë thjesht shërbime mjekësore. Dhe formimi, edukimi i profesionistëve të shëndetit, do të thonë vjen nga një formim dhe edukim mjekësor. Dhe ende ata, le të themi psikologjikisht ose shpirtërisht ose emocionalisht, ndjehen që janë aty thjesht dhe vetëm për le të themi shëndetin fizik. Dhe elementet e tjerë, le të themi të shëndetit, i prekin në formë tangente. Kështu që duhet punuar, duhet gërmuar, ndjeshëm në këtë drejtim. Situata ka ndryshuar, po prapë shumë larë nga që është. Nga ana tjetër, ata që janë profesionistë pretendojnë që paketa është aqë më ngarkuar se ka ardhur pika që ata nuk e lexojnë më sepse nuk diskutohet që as nuk mund të ndodhë që ti realizojnë këto procese. Kështu që
është komplekse, si gjithçka në sistemet tona. Është komplekse, por ama në gjykimin tim, në qoftë se nuk bëhet një gjë që për ta lëvizur dhe ta bëjë të funksionojë, problemet do vijojnë në të gjithë, pamërsisht se kanë, le temi, sisteme sigurimit universal apo pak a shumë sistemin e kujdesit shëndetësor që kemi ne, që nuk mbahemi nga taksat, po mbahemi nga siguracionet, kisa tjetër vendoset nga buxheti i shtetit. Shërbimi shëndetësor është një nga, le themi, hallkat ose boshtet kryesore të një shtetit mirëqenie sociale. Pa shërbim shëndetësor konsoliduar, dhe e flas jo mjekësor, shëndetësor. Atëre, Sabina po komenton të diçka në chat, thot, më patur rastet e nevojës për shërbim shëndetësor për rastin e kanë marrë këtë nga shërbimi personal? Një sekondë, të shikon. Pyetje? Në fakt, unë shoh që pak PMFO kemi, me gjitha të kemi kolegë të tjerë që punojnë në ofrimin e shërbimeve dhe mund të shprehin eksperiencën që ato ka patur në këtë rast. Unë përsa kohë mbaj mend, gjithkohon kemi pasur sfida në lidhje me ndërhyrjet e sistemit shëndetësor në trajtimin e rasteve. Nuk mund të mendojmë për proaktivitet të tyre, por ndërkohë përveç kësaj pjesës që si është parë bashkëpunimi dhe çfarë lloj shërbimesh janë ofruar, sepse pam që kanë një gamë shumë të gjerë nga ato që ne mendonim se mund të kishin. Çfarë është bërë deri tani? Dhe e dyta, nëse mund të shikohet më pas edhe me rekomandime, si ne mund të orientojmë një çik disa bashkëpunime strategjike me strukturat e shëndetësisë, sidomos në pjesën e parandalimit, informimit edhe edukimit të komuniteteve, një nga rolet që PMFO-ja e ka gjithashtu. Në çështjet të shëndetit mendor të të rinjve, të adoleshentëve dhe fëmijëve, që janë çështje që po bëhen gjithnjë më tepër problematike tani, por edhe në situata të dhunës, abuzimit, dhënieve të shëndetshme midis bashkëmoshatarëve në periudhën e adoleshencës së tyre. Pra ishit më tepër dy komente, dhe ndoshta kolegët që kanë bashkëpunuar me strukturat e shëndetit mund të sjellin në një rast, qofshin këto raste suksesi ose raste që kanë pasur problematikat apo sfidat e tyre. Përshëndetje. Quhem Bledina Bushi dhe jam drejtoresha e qendrës komunitare multifunksionale në Nishtulla. Qendra jonë është një qendër e cila faktikisht ka fatin e mirë që brenda godinës së saj është dhe qendra komunitare dhe qendra shëndetësore dhe ne kemi ndërtuar një bashkëpunim shumë të mirë, të harmonishëm për sa i përket përmbushjes objektiveve tona reciproke. Kemi organizuar sesione informuese me prindër, me fëmijë mbi tematika të ndryshme. Kjo pjesë e rutinës aktiviteteve të përditshme, qoftë edhe në rastet e kampeve verore. Gjithashtu kemi realizuar matje të fëmijëve të gjatësisë, peshës apo diskutime në bazë të problematikave që mund të kenë evidentuar. Gjithashtu dhe falë në mbështetjes organizatës Nisma për ndryshim shoqëror Arsis, kemi mësuar një koordinim shumë të mirë që në bazë të recetave që ato kanë siguruar, falë vlerësimeve që i është bërë shëndetit të fëmijës parashkollor, janë mbuluar shpenzime, dhe më thënë, për, le temi, recetën për kace. Ne kemi një bashkëpunim shumë të mirë dhe kemi gjithmonë të gatshëm të jenë pjesë aktiviteteve, panajireve të ndryshme që ne realizojmë në qendër, po kemi një problem shumë të madh, domethënë, sepse faktikisht stafi shëndetësor që i përket kësaj qendre ndryshon vazhdimisht dhe momentalisht nuk ka shërbim mjeku. Kjo është një problem për komunitetin, duke qenë se ne jetojmë, punojmë afër një zone në të cilën kemi shumë komunitet rom, dhe duket sikur ndonjëherë, domethënë, perceptohet edhe nga ana e komunitetit që i vendosin të tillë sepse nuk duan të rrinë ose të punojnë domethënë ne. Por faktikisht përgjithsisht domethënë ka qenë shumë i paqëndrueshëm stafi dhe çdo lloj trajnimi apo një përfshirje që mund të ketë pasur për të rritur dhe kualifikimet e stafit përmes projekteve të ndryshme, duket sikur hidhet
pak në air nga këto ndryshimet e shpeshta, do më thënë, të stafeve. Do ishte mirë si kur kishim që ndryshmëri, do më thënë, të personave brënda pozicioneve që ato janë. Në fakt, unë po mendoja që gjithmonë ka pasur një problem, dhe temi kur dy ministrit, se gjithmonë ekziston gjanet e medaljes, kur ishin të ndara, po që tani që Ministria e Shëndetësisë është bashkë me Ministrinë e Mbrojtjes, kë koordinimi mund tjetë pak sa më i thjesht për të kuptuar pak pikat e takimit, se mund të bashkëpunojnë, se mund të mbështesin këto shërbime njëri tjetrin. Ndërsa problemet që prezentoi kolegja tani në fund për qendrën komunitare në Nishtulla, këto janë probleme që në përgjithësi le të themi janë aktuale me qarkullimin e stafit, me paqëndrueshmërinë, mungesën e burimeve që e përmendëm dhe herët. Por ajo që është shumë e rëndësishme është që për aq kohë sa këto janë protokolle të hartuara, të miratuara, ajo që është nevojshme është të identifikohen mekanizmat për t'i vënë në zbatim. Dhe në base nëse nevojitet, si mund t'i vihet në ndim qendrave shëndetësore për t'i vënë në realitet. Se gjithmonë kemi, le themi, është ardhë vërdall për të kuptuar se kush do t'i realizojë këto procese. Kemi parë borxhlloqe, por ama nga ana institucionale ose mësa nga ana regulatore, janë të kopsitur, janë të qëndisur, apo tashmë kjo është bërë fenomen shumë shqiptar, që zbatueshmëria është në nivele shumë të lëpër të dëshiruar, kështu që nuk është, le themi, barierë ose sfidë vetëm për shërbime shëndetësore, po në shumë fusha të ndryshme. Ky unë gjykoj që ishte një hap i parë për të kuptuar pak që okay, qendrat shëndetësore ose shërbimet parësore, dhe unë le të themi nga profesionistë ndryshëm e kam marrë këtë lloj feedbacku që nuk janë bashkëpunues, janë të tërhequr, nuk janë proaktiv. Në tërësi, absolutisht në vlera, nuk diskutohet në vlera absolute, për arsye nga më të ndryshme, por unë gjykoj që mund të ketë ardhur momenti që të punohet ndjeshëm në këtë, në këtë drejtim. Kjo që ne vendam së bashku është, nuk është është maja e piramidës, unë jam përpjekur ndjeshëm që të asis informacionit të jetë thelbin, por ka dhe egzistojnë dokumenta mbështetëse dhe protokolle pune më të detajuara se kaq, për cilat është shumë herë më tepër për ata që do punojnë afër dhe për qendrat shëndetësore. Unë gjykoj që në sepsinë, le të themi, e profesionistëve apo të PMF-s, ne duhet të dimë se çfarë të kërkojmë atyre, pse në mënyrën se ato realizojnë është përgjegjësi e qendrave shëndetësore. Po, ato kanë protokolle të pastra të qarta. Po të paktën ne tashmë e dimë, jemi të qartë se kush janë rolet e tyre dhe përgjegjësitë e tyre. Pra jo thjesht na referojnë, ata duhet të ndërhyjnë, duhet të edukojnë, duhet të informojnë, duhet të identifikojnë dhe duhet menaxhojnë. Dhe kur shikojnë që nuk janë dalin dot, referojnë. Dhe sistemi referimit është shkruar pastër qartë. Vërtet, për të mbështetur këtë që sapo the, Juli thotë që është rësisht informacion i munguar, por shumë i nevojshëm për çdo profesionist të fushë. Shumë që se mund të ndanim protokollet, disa ato që si kur se the dhe ti janë në relevante për punojnësin e mbrojtjes e fëmijëve. Ashtu si kur se ta edhe Sabina edhe ju në krye të webinarit, po përgatit e të udhëzuesin, do ketë pak a shumë këtë informacion të organizuar besoj në mënyrë edhe më të strukturuar dhe do ketë shtojca dhe do ketë linkje ku mund të gjëmë dhe ku mund të gjëmë dhe të gjitha informacionet dhe protokollet në mënyrë të detajuar si pas vendimeve përkatëse. Shumë faleminderit Rudina për gjithë informacionin e ndarë dhe për gjithë diskutimet e sotme dhe çështjet të sjella në këtë prezantim. Faleminderit edhe pjesëmarrësve për aktivizimin e juve. Nuk ka nevojë që ta them që webinari është regjistruar dhe do vihet përsëri në dispozicionin tuaj.
Mirupafshim në webinaret e ardhshme. Faleminderit. Nëse mund të them diçka, kush ka nevojë të sugjeroj tema që janë në interesin tuaj, të lutem shkruani tek Valbona, tek unë, ku keni kontaktet më të drejtë për drejta. Në rregull, faleminderit Sapi. Mirupafshim të mbar gjithëve. Faleminderit Rudi. Faleminderit juve.